familie de ce moment-là. Va te lefter. T'es rêvé. Et cette tière, t'es celle sigurist kuha, je tire. N'a mon goût, une poitage, je peux te jeter avec ma liberté. Sot, e përkujtojmë ditën e rënjes të heroit Hysni Danush Musi. I cili në 9 janar ka ra për të mështë të shkërë për vijin të shkërëmin e Kosovës. Zakonisht ne, kur e përkujtojmë njërin hero, i përkujtojmë edhe heronjët tjerë, të cilët këtu në plak i kemi gëni Shesjet Aftatin, Azem Hamid Hasan. E të tret, ishin shu prej dhe dhjim, kur rritën bashkë edhe ishin në lumë bashkë edhe rarë të më lëjtë. Në këtë rast, unë dojë përshëndes edhe bashkëluftarët tonë, të cilët pa drejtësisht jenë hajë. Në shumë hajë, të prive sejlin, e gjithë seminin, Salimu Sofën, Hysni Sofën, edhe Nashim Karanjës, të cilët edhe atje e mbrojnë në rinë të mbrojnë në të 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 në këtë përvjetër, në nëmë kjanar, cilën ditë bje Hysni Danush Museli, i përkujtojmë së stash, edhe heronjët, gëni Shacir Kastratin, Azem Hamid Kastratin. Dhe uftoj që për tërë heronjët tonë, dhe të gjithë heronjët bje që ka nërëmë të mirin të uftë, të mirin në Kosovë, ta bëjmë një minutë heshtje, një minutë dhe. Love you, Joe. Love you.